Banorët të shtëpisë me të famshme në Shqipëri kanë pranuar mesazhe inkurajuese nga familjarë, mbështetës dhe personazhet e njohur. Një nga këto mesazhe të veçanta ka arritur tek meritoni, i cili është befasuar nga ish-opinionistja e shtëpisë me të famshme në Shqipëri në sezonin e dytë, Jacqueline Lekatari. Mesazhi i dërguar zbulon ndjenjën dhe mbështetjen e thellë që Jacqueline ka për meritonin. Meriton, kur të vihet burrëria në diskutim, të tregon akoma më shumë burrëri, duke qenë njëri dhe jo lojtar. Loja jote është shumë e bukur, por mos harroj që në fund fitues nuk është jeta virtuale, por jeta reale, ajo njerëzore, pjesa jote më e bukur. Unë e di që nuk je për ndjekës, sepse perfeksioni yt tek gruaja nuk është i turmës për cilësisë. Ti je luftëtar dhe luftëtarët kanë mentalitetin kampion. Ishte mesazhi i Jacqueline-s. Përgjigjja nga Meritoni ishte menjëhershme dhe e mbushur me mirënjohje dhe emocion. Ai u shpreh, të kam gjan, të përshëndes shumë, një shembulli një gruaje, vajze, të përqafoj dhe të kam shumë gjan.